Në varrezat e Klogjerit në fshatin Zar të Sarandës, PDU dhe shoqata Çamëria kanë përkujtuar gratë, burrat dhe fëmijët që janë vrarë nga genocidi mbi çamët. Çamë të ardhur nga Mbarvendi u mblodhën tek varri monumental i Klogjerit, ku fillimisht u vendosën kurora me lule në kujtim të martirëve të genocidit. Pas omazheve, kryetari i PDU-s Shpëtim Idrizi u shpreh se varrezat e Klogjerit të mbartin mesazhin e përjetësisë dhe ju kujtojnë grekëve sa herë që hynë në tokën tonë se çfarë krimesh kanë bërë dhe pse duhet të na kërkojnë falje. Sot i themi qeverisë shqiptare, qeverisë greke, ndërimi për të vdekurit duhet të jetë njësoj. Parësisht se ne e dimë shumë mirë që këta fëmijë gra ishin trëndafilet e Çamërisë, kurse ushtarët grek ishin pushtues në Shqipëri. Nuk mund do të ketë varreza greke në tokën tonë, nëse nuk nderohen viktimat e genocidit grek në vatrat e tyre, në shtëpitë e tyre. Idrizi theksoi se nuk do të ketë varreza greke në Shqipëri nëse nuk nderohen viktimat e genocidit grek. Gjithashtu ai kërkoi ngritjen e një monumenti në kujtim të pafajshmëve që humbën jetën dhe bëri të ditur se nëpërmjet një portali online do të regjistrohen pronat e çamëve që kanë humbur jetën. Do t'i përjetësojnë në këtë monument, i cili jo vetëm që është një monumenti i kujtesës, ata do të jetojnë derisa të ketë drejtësi në çdo vatër shqiptari, e sidomos në çdo vatër të shqiptarit të Çamërisë. Ne do të fillojmë që të grumbullojmë nëpërmjet një portali online të gjitha provat, dëshmit, faktet mbi humbjet njerëzore, materiale, pronësore të gjithë shqiptarëve në Greqi. Deputetët e PDU-s thanë zëri se duhet të kuptojmë që çështja çame i përket gjithë shqiptarëve. Të gjithë kanë një marrëdhënie të pambyllur ende me të kaluarën, ashtu siç e kishit dhe me genocidin që u bën ndaj Kosovës. Nëse nuk kuptojmë që kjo është një çështje që na përket të gjithëve, atëherë nuk do mund të ecim përpara në këtë kaos që është e jashtëzakonshme. Ne jo nuk do ojmë Çamërin, po ne jemi në rrugë të mbarë dhe së shpejti me punën tonë të gjithë bashkë, ne do të qëmë amanetin e të parëve tanë dhe në fundë. Asnjë grek nuk mund të afshehë turpin që disa politikanë e quajnë vetën modern, duke thënë se çështja çame nuk ekziston, por Çamëria, jo vetëm për ne çame dhe gjithë shqiptarët, por edhe për vetë shtetin grek, ekziston dhe do të ekzistojë në jetë jetëve.